Na, le se marr fare. Kejsi, se ta kthehemi çik në shaka tani. Ha më hë fol o basta fol. Ti që mendove që fillum duke bo fjalë aty poshtë. Ne që në fillim e ndam. E, mos boni ashtu magji o burr. Prit pusho basta. S'paske krip. E une? S'paske krip. Mo, mo, i ka, e, fike atë mo, se kam e polsita. Si s'kam si, si shtë kohës, ma bëj dhe njerë. Prit! Pusho se di unë. O, bo, bo, sa sy paske ti. Shiko zjarri. Është e vërtet, bro. Ua, Për sa zotin edhe mua, disa më të sysh mua. Shna. Ke shumë sy. Ore, fike se s'na ndrojnë bomblën e gazit, o, Ma Andrea, bëj dhe fike. mua njerë, ore, se kam Ti s'ke sy. sy, nuk ke sy. Si ore, Ti mua ke, majmë sy ti ke gjithë. shejtan brenda, nuk kam çfarë të bëj, atë se largoj dot. unë. Ti ke sy zemra. Qysh u ul me Do hallë. merr këtë, Si ata gjënojnë. mbaj një hodhë në xhep se të largohet syri. Besom. Besom se unë kot tre herë të shtita për të mos shqyer goja tre herë. Kejsi si e ka të ndicër. Duket ky djathi si krudo. E, më gjithmonë kisha shumë sy. Mbaj diçka me vete se do biesh Ja. prej syrit Ja, ja. e s'do kesh kishe Ja, xhami të gratë marri e për fshatit. sipër. I kam vesh mbrëmshme mbrapsht. Ti s'kishe sy fare zemra. Ti je demonizuar. Mbrapsht, ka sensi. Jo parsh po mbrapsht, po jo para po mbrapa. Etiketën këtej. E. Sa për e djekim krip kot me kesi. Nuk do i gjenë qik për ty, Big Basta. Jo, jo, s'kam nevojë për... Mos ka marrë sysh që je kështu kaq i qetë në Jo, lojë. jo, jo. E që ka puqë mërë se do të bim flokt. Mua? Unë kam tru, zemra. Ata pa tru bien flok. flok. natën. Ore, E, po o, flok me o, nxi pres me zgjidhën. O ju dyshuesit. Kur futam, se ta tregojmë, Fakir do të një. ta tregojmë si të fort tani këtë, se të kena kalu se me që po kalojmë kohën të fakirit. Po, Ka po, pjesën e bëni ti sfidës. vape ca të ham. Marojmë, e, marojmë sfidën me Nurin, a kuptoj që na ra neve mas jush? Okej. Pa. Erdhët qetë ju një Po njëri duromi mbas një tjetrit. sekond, duro se sa nuk flitet kur ha. Edhe i thash, edhe i thash, e la me njëri tjetrin që është okej, se është sfidë të gjitha, Ore, pa lidhje. por a zoti kupton, kur s'ka hymë sens. klevit, s'ke tjetër gjë tha. Ore, kur hym Tash klevit, po po, po jo krejt tjetër gjë, po ti fillove t'ju ja vën fajin tjerëve, gjona, thash, e, ja vash më tha, se qa është ky muhabet? I ke A e prekur lam që Albën, jemi po i okej. pate prekur Albën zemër, të i të fyt ai. ja. Ashtu dhe. Po Jepi Big s'është Basta. puna që më ka prek Albën Allah, se Ne. s'kam lidhje unë me Albën më burra. Po kuptoj, po tani kur e lejmë që jemi okej, është mirë që edhe në Plevic me dal, a kuptoj që jemi okej me atë lloj gjëje. Edhe fill Nuri u kap me mu, s'do e themi për shaka tani. Po. U kap me mu që aty në Plevic. Dhe pastaj thash kur shkojmë aty mos bëjmë fjalë, po kuptoj që mos më mos më ja ngret zërin zotëris aty të cepi. Jo, zotëria Nurit- ta mori ty. Nurit si me i E thon nisi si debati, po tek ta mori Nurit si me i zotëria, thon, apo jo? Nurit si me i thon, bo fjalë pikërisht, a kupto aty? Edhe kjo është e vërteta. Edhe Futja kaq aty fillove që dy rren. llafe aty ti edhe kaq. Unë jam që mbylle. jashtë, ti je mrena. Aha. Po e pate prekur Albën zemër, është sikur e ka prekur tela atë. Kaq. Big Basta kështu e ka për Albën. Mu po më prekë Kejsin ke prek në tela. Ja ku po e them këtu zyrtarisht. E, thuaj se edhe më Live, zyrtarisht në për këtë. Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2. E ke seriozisht apo po bën po shaka si gjithmonë? Pse më po bëj shaka? Po jo më pse, unë kam konsiderat për të gjitha ju, edhe çfarë flet? Më ra djathi, prit një sekondë. Mere mos e lër se ti qëron zoti E syt. shef, e shef Kejsi Mere çfarë mos e gjen? lër, fryje dhe haje. Dhe gjuna, s'ka të tjerë që s'kan të hanë. O Alba Pollozhani. Kush ja futi porën sot? Kejsi. Kejsi i ka Kejsi. të holla. Ua! I ka ta më shumë miseve. Apo që ka që ka të tjerë. Nga ja e shef? I ka Apo me ishe turp. kjo më? O mama! U tha se porvi kjo më. Sikur pordha unë. Po keni hongër A grosh. keni hangër pasur? Po pse me more atë? Qeni va kesh marrë. U, kjo është e zjarmit, bërë, sa po mirë se kish ngorë. Ku do ka me zjarr? Do do zim pasul zjarr me me dru. A nuk e a s'keni hëngër pasul ju? E hëngërm neve Po për hëngërm na e nesër. lamë kështu si demo version, atë Dhe bëni ai prap. Edhe në zarf thoshte që kush vjen ata hyn në darth, është në në Kush? penalizim, domethënë në banorët e Po tjerë. ngart nuk hyn. Jo, jo, ti ti, them ti s'është problem, po them Po, ata tjerë. ato tjerët. Shyqyr jemi të mbrojtur të paktën në zarf. Jo, mos na marrin dru. Jo, shkova të flej. Jo, se po na marrin dru do zbërthejmë gardhin pastaj. E, a, djerë, Jeni mama. okej, shkova të flej, verdha t'ju shoh për një herë. hajde nesër. Notën. Një herë për Nesër do sonte. gjy. Po. Na puf. Natën e mirë, helbet diçka, veç bërtitni. Po, po. Se do është do ikim atje. Te ke çik deri në zyrët. Rana ata Unë atje? shku në tualet Ran për ngrina tjetër? unë aty shumë. Hajt natë e mirë të dhafshis. Natën. dhe. Shumë konsiderat për ty, me që më kujtohet që bëj shaka, ta kom thonë, edhe konsideratën. Edhe atë muhabetin që e thash aty atë që të ka ngel meni ty e puna spiunet, qofsh ai poshtër, po nuk të ka shpëtua ajo lloj gjoje, ty personalisht, nga qa do lloj fjalësh që janë fol mrena për mrena, nga, nga po e njëjti mendim, po fati im ishte që Bigi e kishte keq kuptu atë që kishte thonë ti, se e di shumë mirë që e ka keq kuptu. Apo kupto? Fati im më i mirë, se normalisht nuk flas dot pa u kriju i situatë me mu, nuk flas dot për Bigi situatat e normal që tjerëve. ka keq kuptu, se E nuk ka di, thënë tjetër e gjë. di se edhe e, e bisedum atë natë bashkë edhe e bisedum edhe me Bigin. A kupto se unë kom shoqëni shumë të vjetër me Bigin. Mhm. Edhe e kuptohemi me njëri tjetrin. Dhe kur e kom thonë atë, edhe kur kom pa reagimin ta të nesërmen, që të nesërmen që ke ndryshu qasje direkte, ma beso që je aq shumë inteligjente, edhe ke edhe i ke largu të gjitha paragjykimet që kanë pas tjerët. Se unë me të gjithë flas, edhe të gjitha i dëgjoj, edhe të gjitha i shoh. Kështu që janë ca gjona në Jo, herë, për thjesht shembull kam që kur do në menduar. rob, kur kur realisht e ke e ke për qejf në një rob, e kështu që e, e thu edhe po ta përmendësh aty, është mirë, nuk ka reklam të keqe aty. Kështu që mos u fiksoni kot. Okej, po. Jo, do më thënë. Jo spiune. Po thash se, thash agjentja e spionazhit. Cia. Ishka më lart. I boj zi për zotin Spione, ty. A u boj zi? Po reagimi, reagimi të nesërmen i joti ka qenë kryevepër pastaj apo jo? Pa se kishte Ndryshim për lojë, e komplet. bëri, e bëri për lojë, ai, për, e, ai këto i kaloi, këto kur kështu i kaloi. Këto lloj gjërash. Këto quhen trike mediatike, Andrea. Yes. Yes. Na e kom të që kam shumë konsiderat Po për me ty. vojë me prish ato shapka ti mu? Vras! Dhe pastaj nga mendimi që kom pas, Andrea! nga mendimi që kom pas për Nurin që uh, është gjak nxehtë, kështu ta maj notin se është bobe, a kupto është gangsterë. Yes. Siç më erdhi mua më tha pse ke menuar ashtu, e ke parasysh? Po ka ca gjona për shembull që mund t'i themi para 4 ditëve Nur, edhe të nesërmen ndrojnë situatën, dhe po kuptoj edhe ti e di qa flitet në plevicë edhe e, këto e transmetojnë le të themi Po mas. pak më vonë ose a kuptohet nesërmen edhe ndryshojnë. Edhe ta shpjegova qartë. Po pastaj nga muhabeti i mbrëmshëm me Nurën, Andrea, Që dolët tuajt. Po. nuk Që dolëm dolët tuajt. thjesht tonët edhe, po është shumë më shumë se aq. Dolët motër e vlla. Jo, Po ç'a them më shumë shumë se ai tuaj? Ç'a është? Kushurin, ç'a dolët? Krush, krush. jo, çka krush. Ore, asnjë gjë. S'ka Miq të përbashkët. Si jemi asnjë gjë valla, po zo është kam konsiderat të madhe për Nurin nga mbrëm kategorikisht. Po. E ke se ke frikë se është bobe gjak nxehtë apo e ke se ke në raporti që njihni njerëz të përbashkët? Unë nuk kam frikë as edhe njeri Andrea në këtë jetë. Por Por se Zotin. është po, unë thash njeri Andrea, as edhe një njeri. A kupto? Jo, frikë. Por- Për lojën, për lojën. Për lojën, për lojën flas. Jo frikë personale, them për lojën. Për lojën s'kam nevojë ta kem frikën se ajo është e zonja vetes për lojën, ajo ka lojë të gjitha sfidat, ajo është super sportive. A Si e kupton? shikon përballë vet, vetëm përballë Nurës, më të forta më të dobët? Kështu sfide? Sfidë, po. Po se si më vonë përballë, se kemi qenë Po bashkë. mirë gjithë më kohës. vlla, unë të bëra pyetje, nuk e vën të bëra pyetje si e shikon në një moment kur mund të jesh me atë në sfidë. Nuk Se e me di. mua unë për Është- shembull e është di shumë që jam sportive. kështu çik më i shkathët. Është shumë sportive. E shikon Nuri më të është shumë fortë. Sportive. E mos po ti shikoj, as. e shikoj të fortë, nuk di të them a e shikoj më të fortë, e shikoj të fortë. Strong enough për me për me qenë tamam kundërshtare e denjë. Se për shembull ka ca tjerë që edhe ti e mendon që nuk e ke parasysh nuk i ashtu fare. Po Nuri është lart fare me sfida. Po. Edhe pse po, edhe aty me me Danielën për shembull ishte thjesht unë nga ta rrudha, unë Jo, e pashë unë nga ta rrudha personale, kokë në kokë, lere në bashkëpunim, bashkëpunim mund të mund të jetë e çaluar dhe nga dikush tjetër Sfida dhe nga personale partneri. është kështu më me, me shansë burr, se varet sa inat ka ai që ai që të ka zgjedh përpara, edhe ai tjetri sa inat ka tjetri, na kupto, inat, tipit sa konkurrent, apo kupto? Në lojë. Nuk është, e ke parasysh, nuk është decizive tamam. Cigare Dhe pastaj plus a, a, a fiton apo jo të nominimi, si masë asaj formule, apo flet për atë formulën. Pa atë formulë, po flet. Po Ajo flas për formula formulën e është- sfidave, le të nominimit. Nominimit nuk e di unë. Edhe pse Si se shifet di unë, jashtë. nëse do Po, flasim edhe- për shembull, siç e vlerësojmë ne këtu për Po lojë, pra, për po vetë aktive, fakti për që e ka gjitha, bo, është më aktive se po, sa aty. Po vetë fakti A që e kupton? ka e ka po me mendimi jot. Tani vetë fakti Jo, që është dhe i ajo e asaj, ka dhe i bo, kësaj. Fak po me vakun, pra pra. mendimi juaj. Po. Tani vetë fakti që ajo, ajo e ka bo herë atë sfidën, për shembull me që Big Mama i kishte a, a na tha Bigi që ishte ajo që ka bo edhe me Albën, apo jo? Sa ne i rati që ka muk këtë sfidë? Që të ka kjo sfidë. Dhe unë se kam besu për shembull Ganiun që tha e lash vetë, se besova fare. Neve i tham të gjithë, u turrëm i tham të gjithë. Ne i tham të gjithë Daniel. Kavës. Ne i tham të gjithë, pavarësisht dëshira jote ndoshta ka qenë sepse dalin numrat fitoi Ganiu, por Jo, jo, e, unë Ne i desha, tham të jo, jo, gjithë. jo, jo, unë desha Ganiun kokë në kokë, lale. Okej. Unë desha Ganiun se e kom fol Ne me i tham të gjithë Ganiut, i tham duke qenë se është Big Basta, futu ti në kokë në kokë me ata, edhe e- e Unë e kam fol me sakrifikoi. Ganiun Pastaj, përpara, i kom anë thonë tjetër se që më ka tregoi pyet- numra që u rretullua morë Se më ka mend e pyet ra. Ganiu kë ke qef, tha kë shef si kundërshtare kështu. Ai ka thonë që e më vro. Po Gani, kur erdhi Albano brenda, Ne i tha s'kemi bravo. pa gjë, jo. Po, i tha bravo. Ganiut. Ja dha dorën, i tha bravo.